ne do shohim si paraqitemi tek Zoti, në sytë Zotit si jemi, se në sytë njerëzve ti mund edhe ta këtrosh, ti mund edhe të bësh 8 orashin e punës njeriu më të ndeshëm dhe më të mirë, po puna është si jenë sytë Zotit. Pra, njeriu, dhe më thëmë, duhet të bëjë logarit, si që transmitohet një transmitim, thot, ja men gjal të Allah, e hëvënë në nadhirin e i lejk, o ti që e bërë Zotin, shikuasin më të pavlerë të këti, pa i dherën si shefit, i dherën si shëqnis, i dherën si kamras, i dherën si punës, i dhe... kurse kur erdi puna me Zotin, staniu, pra zdesh me a ditë që po të shef Zotin ose jo, ndërkohë që faktikisht duhet ndodhe e kundur, ta njëri ju mbit gjitha, duhet njëri se ka një Zot i cili e shef, se në fund fare logarin ne du të japin as para prindit, as para shtetit, as para logarin du të japin para Zotit. Gjeneti dhe gjenemi janë pronë e Zotit, nuk janë pronë e askujt. Funde funde në këtë botë ne çado që të shfaqemi, sido që të shfaqemi, sido që të shtiremi, fund fare jeta e kësaj bote e ka një fund. Ndërkohë që fundi i vërtet i njeriu është xheneti ose xhenet. Pra, besimtari duke ndier Allahun xhelel xhelalu që është me shikimin e tij, me dëgjimin e tij, me mbikëqyrjen e tij, me dijen e tij, dhe unë mendoj, Zoti e di më së miri. Problemi më i madh që ne kemi me namazet, me haramet, me gjunahet, me sjelljen, me edukatën është se ne këtë fakt e harrojmë. Këtë fakt ne, dhe më thonë, hutohemi, se po ta kishim këtë lojnë disirë, do t'ishim shumë të kujdeshëm. Unë do t'i the në punë, unë po them, sikur neve, gjithë se cilit për nesh, t'i vje një kamerë 24 orëshe. Si do t'ishte kur del nga shpia? Si do t'ishte kur ta konë grunë? Si do t'ishte me fmitë? Si do t'ishte në punë? Si do t'ishte kur hyp në autobuz? Si do t'ishte kur zbet nga autobuzi? Si do t'ishte kur parkon? Si do t'ishte kur kalon semaforin? Do t'ishte, sepse është 24 orë. Atë 24 orësh ai do të ishte ku e diu njeriu më perfekt. Pra ne duhet të ndryshojmë prioritetet në jetë. Zoti është i pari, jo vetëm me llafe, jo vetëm me fjalë. Zoti është i pari në atë që kërkon prej nesh. Zoti është i pari në sanksionet që ka vendosur ai në jetën tonë për të mirën tonë. Zoti është i pari kur ka thënë se ne duhet të sillim në këtë mënyrë duhet. Për këtë arsye ka këshill çdo xhuma obligative. Pra minimale një musliman nuk duhet të kalojë java pa u këshilluar. Pse? Se duhet të kujtohet pikërisht ky fakt. Dhe po ta shohim për ditë xhumaje, për sunetet e pejgamberit alayhiselam është që thuhet inna allaha kana aleikum raqiba, Allahu është mbi ju mbikëqyrës. Pra minimalja muslimani një herë në javë duhet ta marrë edhe një herë vesh faktin që Allahu është mbi ju mbikëqyrës.